Mysafiri Kaçanikasve të martën ishte presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Ai këtu erdhi për ta përkujtuar një bashkëluftëtar që vdiq pas luftës. Ani pse salla qendrës së kulturës nuk u mbush, të pranishmit patën fjalë të mira për Ejo Prunjevën, të njohur edhe si komandant ERA. Lavdi. Pas nderimit me një minutë heshtje, fjalën e mori i pari vendit, i cili tha se Jupi ishte modeli luftëtarit të lirisë. Unë këmë pasë nderit që të kaloj së bashku me ta në shumë angazhimit për bashkëta, tiri së bashku për gjatë këtë bjezhëve të sharit. Komandant ERA që u arrestua më 2003 nga anëmiku dhe u dënua me 8 vjetë burg për të liruar më 2008 si pas bashkë luftetarëve të ti që nëroj balljartë në luft e pasaj, edhe pse u burgos pa drejtësisht. Ndërsa Shukri Buja, që ishte komandant i zonës e në Rodimës, u luftoj edhe Ejo Prunjeva, pati fjalë të mëdha për të. Ejo për nuk ndalej në veprim sonë Kaçanik, të të shqivje në luftim e Gjezërës, sonë Mulla Pëllës e në Rëqak, e shqivje edhe në Elethan. Unë jam komandant ERA. Në këtë akademi, nuk munguan as recitimet e këngët kushtuar atë dhejot.